nderuar artëdashës, Oda tona kanë qenë institucione ku janë edukuar brezat dhe ku janë marrë vendime të rëndësishme historike. Aty të rinjt kanë marrë mësimat e dashurie dhe i kanë shërbyer kombit bazuar në rrëfimet e këngët që i kanë dëgjuar nga brezi në brez. Në frymëzim të tillë e ka marrë edhe rapsodi Shefqet Gashi, të cilin e ftojmë në skenë për të interpretuar këngën për Gjergj Kastriotin Skënderbeu i shoqëruar nga Jahir Nuredini.